Shikues të ABC News, mirë mbrëma, mirë se vini në lajmet orës 21, ju njoh fillimisht me titujt kryesor të këtij edicioni. Edi Rama e fton sërish Lulzim Bashën në dialog pa kushte përmes një letre të hapur drejtuar krye opozitarit. Rama i kërkon të ulen sa më parë në tryezën e dialogut. Basha thot nga Durrësi se kusht për marrëveshjen është largimi i Ramës. Presidenti Meta reagoi fort për efektet e reformës në drejtësi, duke theksuar mungesën e gjykatës kushtetuese. Meta lëshoi akuza ndaj misionit Euralius. Rama ironizon, presidenti nuk mbron dot datën e zgjedhjeve. Gjykata e lartë është zyrtarisht në kolaps. Ky organ mbeti vetëm me 2 antar pas shkarkimit të Edmond Islamajt nga kolegji i posaçëm i apelimit. Sekuestrohen 1 milion euro pasuri të paluajtshme. Një personi në Durrës dyshohet se pasuria ishte vënë nga aktivitetet kriminale. 57 vjeçari është dënuar në Itali për gjobvënie në bashkëpunim. Studentët e universiteteve publike i rikthehen protestave para Ministrisë së Arsimit e renditen kërkesat e reja. Përgjigjet Rama rendit kërkesat e plotësuara përmes paktit për universitetin. Liberalizimi i vizave dhe dialogu me Serbinë rikthehen në Berlin kryeministrin Haradinaj për një takim me kancelaren Merkel. Në Tiranë, presidenti Meta dhe ish-presidenti e Kosovës Jajaga shprehen kundër idesë së ndryshimit të kufive. Për herë të parë, shërbimet e inteligjencës në Maqedoninë e Veriut do të drejtohen nga një shqiptar. Vendimi është marrë nga presidenti Pendarovski, që caktoi në këtë post Erold Musliun. Kreu i mazhorancës përsëri të ftesën për dialog drejtuar krye opozitarit Basha, por këtë herë përmes një letre të hapur publike. Kryeministri Rama shpreh ndër të tjera se nuk mbështet rrugën e zgjedhur nga opozita me djegje mandatesh, protesta të dhushme dhe bojkot të zgjedhjeve, por thekson se kjo nuk e pengon të aftoj Bashën të ulen pa humbur kohë në tryezën e dialogut. Kryeministri Edi Rama përmes një letre publike përsërit ftesën për dialog pa kushte drejtuar kryetarit të Partisë Demokratike, Lulzim Basha. Zoti kryetar, ju drejtohem me këtë letër publike në përpjekjen për t'i thirrur arsyes suaj dhe për t'ju kthyer të vetmes rrugë që demokracia njeh për trajtimin e mosmarrveshjeve mes palëve, dialogut. Shefi i qeverisë si kujton Bashës 17 majin e 2 viteve më parë, ndërsa akuzon kryedemokratin se nuk ju përmbajt marrëveshjes. Unë sigurisht s'kam asnjë mirëkuptim për rrugën e zgjedhur për jush, qysh se braktisët marrëveshjen pozitive të 17 maj 2017 dhe vendoset ta nxjerrnit grupimin tuaj plotësisht jashtë shinave të shtruara në atë marrëveshje. S'kam se si ta mirëkuptoj as gjuhën e urrëties, as djegjen e mandateve, as dhunën e frymëzuar e organizuar për jush, prej së cilës nuk jeni distancuar asnjëherë, për të cilën jeni akuzuar botërisht me emër e me mbiemër nga partnerët e miqtë e pazëvendësueshëm të Shqipërisë dhe si pasojë së cilës sot një numër jo i vogël ndjekësish tuaj gjenden në duart e drejtësisë. S'kam si të mirëkuptoj kurse si as bojkotin e paprecedent të zgjedhjeve dhe lëre pastaj shantazhin mbi vendin e mbi qytetarët e këtij vendi, se ju nuk do t'i lini ata të votojnë në 30 qershor. Ndonse ndajnë qëndrime diametralisht të kundërta, Rama thot se kjo nuk mund t'i pengojë të ulen e të bisedojnë në një tryezë. Por mungesa e plotë e mundësive të mia për të mirëkuptuar gjithsa më lart nuk më pengon, përkundrazi më detyron t'ju drejtoj publikisht të herë më shkrim ftesën për të ulur pa humbur kohë në tryezën e dialogut. Dialogun s'mund ta pengojnë asesi qoftë pozicioni juaj ekstrem në lidhje me zgjedhjet vendore, qoftë pamundësia ime ekstreme në lidhje me datën kushtetuese të zgjedhjeve. Ndërkohë, kryeministri përsërit prerë se zgjedhjet e 30 qershorit opozita nuk mund t'i ndalojë. Jeta politike nuk mbaron në 30 qershor dhe që të jemi të qartë mes nesh, zgjedhjet në 30 qershor ju mund t'i vështirësoni nëse do t'i shkoni deri në fund rrugës pa krye, ku po udhëhiqni grupimin tuaj politik, por s'ka asnjë shans që t'i ndaloni të zhvillohen. Por dialogu duhet të nisë pa humbur kohë, pavarësisht atyre që thoni e mendoni të bëni ju në 30 qershor dhe pavarësisht faktit se unë 30 qershorin s'kam asnjë fuqi ligjore ta negocioj, edhe pse ju jeni i lirë ta diskutoni në tryezën e dialogut. Ndërsa përsërit se nuk ka fuqi ligjore për të shtyrë datën e zgjedhjeve, Rama i thot Bashës se shqiptarët nuk e meritojnë përkeqësimin e situatës politike në vend.
Unë juftoj në një dialog pa kushte edhe në kushtet kur Shqipëria e shqiptarët nuk meritojnë progresimin e një situate politike krejt të pa kuptimt, e cila po u kushton në mënyrë krejt të pa merituar. Shumica dërmuese e tyre, përfshirë edhe shumicën e atyre që si zgjedhës të pakicës, s'kan votuar e s'kan ndërmend të votojnë ndonjëherë për mua dhe qeverinë që drejtoj, duan dialog mes nesh, e jo acarim mes shqiptarëve dhe dëmtim të Shqipërisë për shkakun ton. Aq më pak duan çka ju po ofroni sot, në një rrugë ku të kuptohemi, nuk është fare halli im se do shkoni keq e më keq politikisht si grupim, por ku dhe ata vetë janë të humbur dhe ku askush nuk deli fituar. Kryeministri shpreson të marrë një përgjigje pozitive nga kundërshtari i tij politik për këtë ftesë dhe të ulen sa më parë në dialog. Largimi i kryeministrit Edi Rama është kushti pa negociueshëm për kryetarin e Partisë Demokratike. Basha e deklaroi këtë nga Durrësi ku përjashtoi çdo kompromis politik. Nga Durrësi, kryeopozitari Lulzim Basha i përgjigjet ftesës për dialog të kryeministrit Edi Rama. Rreth 2 orë pas letrës së hapur që i drejtoi, Basha thotë se ai nuk do të kthehet pas. Largimi i Edi Ramës është hapi i parë i panegociueshëm, hapi që do t'i hap rrugë zgjidhjes politike të krizës. Kryetari i Partisë Demokratike përjashtoi mundësinë e një kompromisi me kryeministrin Edi Rama. Ne kemi ndalur çdo kalkulim të vogël politik. Ne nuk luajmë me portat e vogla të krimit e të oligarkëve, siç luan i babësitur nga mëngjesit deri në darkë. Edi Rama nuk e lojmë dhe nuk e pranojmë atë lojë. Betejë e nisur, tha Basha, do të shkojë deri në fund, edhe se sipas tij, zgjedhjet e 30 qershorit vinë në kundërshtim me kodin zgjedhor. Basha akuzoi si të lidhur me krimin kandidatë të cilët do të garojnë në siglën e socialistëve. Na propozon zgjedhje ku kriminal me dam, trafikant droge, nga Artur Bushi, tek Tërmet Peçi e 10 të tjerë rikandidojnë, ku në fakt dekriminalizimi duhet i kishte nxjerrë nga dritarja dhe duhet i kishte quar para drejtësisë. Na propozon të kapitulojmë para përzgjedhjes këtu në Durrës të një asistent hajdute të Vangjush Dakos si kandidate për kryetare bashkie. Nga Durrësi i dërgoi një mesazh dhe kryebashkiakut Vangjush Dako. E gënjen mendja se do t'i shpëtoj drejtësisë duke bërë paktin me Ramën dhe duke mbajtur në këmbë prokurorinë e kapur dhe të shitur. Jo, Vangjush Dako, jo. Rama të gënjen, fundi yt është siç të kam paralemruar para gjyqtarëve të pavarur, të ndershëm, e të pakorruptuar dhe prapahekurave. Dako, sipas Bashës, nuk është i vetmi që ka hesape me drejtësinë. Na propozon Taulant Ballën dhe Damian Gjiknurin si lojtar të zgjedhjeve. 2 njerëz që po të hetoheshin siç do të hetohen. 339 dhe 184, po kështu do t'jenë para togave të zeza drejtësisë. E qëra fjala, keni rënë squk ka 24 orë që kam denoncuar aktin kriminal, ku me urdhër të Edi Ramës, Taulant Balla, Damian Gjiknuri kanë ushtruar presion mbi 4 anëtarët e KQZ-s që në mënyrë të kundraligjshme mos regjistrojnë përfaqësuesit e opozitës në KZAZ. Gjithçka është në tabulatet e dorëzuarave partnerëve ndërkombëtar. Nuk keni shans, nuk keni shpëtim. Nëse zgjedhjet e 30 qershorit do të zhvillohen ashtu siç kryeministri ka deklaruar, kryetari i Partisë Demokratike përsëriti paralajmërimin e tij. Me 30 qershor, zgjedhje falso, zgjedhje me krimin, zgjedhje me hajdutët, përballje në çdo qendër votimi, në çdo kuti votimi. Gjithashtu, kryetari i Partisë Demokratike ftoi durrësakët të bashkohen protestës së opozitës më 25 maj në Tiranë. Nga sot edhe gjykata e lartë ka dalë jashtë funksionit. Komisioni i posaçëm i apelimit shkarkoi nga detyra gjyqtarin Edmond Islamaj, duke lënë kështu gjykatën e lartë vetëm me 2 anëtar.
Vendi mbetet pa gjykatë të lartë, pas shkarkimit të Edmond Islamajt nga Kolegji i Posaçëm i Apelimit. Gjykata Supreme nuk mund të shqyrtojë më asnjë mas sigurie, pasi ka mbetur vetëm me 2 antar. Antarët e saj janë Xhezair Zaganjori dhe Ardian Dvorani. Edmond Islamaj ishte konfirmuar në detyrë nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit, por kundra këtij vendimi ka dalë Komisioneri Publik pasi kishte dyshime për pasurinë e gjyqtarit. Sipas Kolegjit të Posaçëm të Apelimit, gjyqtari Islamaj ka kryer deklarim të pasakt, të paplot dhe të pamjaftueshëm të pasurisë dhe për këtë arsye nuk ka besueshmëri. Në relacionin që Komisioneri Publik i dërgoi KPA-s më 12 korrik të 2018-s, kur dorëzoi ankimimin për Islamajn, thuhet se hetimi i pasurisë për gjyqtarin nuk ishte i plot. Në listën e verifikimeve të paplota, Komisioneri Publik përmendte transferta parash brenda e jashtë vendit, si dhe dyshime për një apartament e një dyqan në Vlorë, të cilat nuk janë hetuar plotësisht nëse lidhen apo jo me gjyqtarin Islamaj dhe bashkëtuesen e tij. Në seancën e zhvilluar në Komisionin e Pavarur të Kualifikimit, kur ishte konfirmuar në detyrë, Islamaj tha se pasurinë e kishte trashëguar nga gjyshrit e tij. Gjyqtari i Gjykatës së Lartë, Edmond Islamaj, ka zhvilluar një betejë të gjatë ligjore në KPA, duke sjellë prova dhe dokumenta për të faktuar burimin e krijimit të pasurisë. Pas këtij vendimi, Gjykata e Lartë mbetet me një antar të konfirmuar nga organet e vettingut, Ardian Dvorani. Antari tjetër në detyrë, njëkohësisht kryetari i Gjykatës së Lartë, Xhezair Zaganjori, ka kaluar vettingun në shkallën e parë, po për të nuk ka shprehur ende Kolegji i Posaçëm i Apelimit, i vënë në lëvizje pas ankimimit të Komisionerit Publik. Gjykata e Lartë del kështu jashtë funksionit duke u bashkuar gjykatës kushtetuese. Presidenti i Republikës Ilir Meta ka qenë i ashpër për rezultatet e reformës në drejtësi gati 3 vjet pas miratimit me 140 vota në kuvend. Kreu i shtetit tha se nëse reforma do të ishte e suksesshme, vendi nuk do të mbetej pa gjykatë kushtetuese. Meta ka denoncuar një ndërhyrje të përfaqësuesit të Euraliusit në Komisionin e Ligjeve për të ngritur një institucion të pamiratuar në kushtetut. Të njëjtaj tone edhe për situatën politike në vend. Presidenti nuk duroj më. Nuk mund të jemi qetë pa e nxjerrë këtë merak me ju. Unë jam shmangur kësaj çështje publikisht, pavarësisht se me partnerët të ndërkombëtar kam folur hapur prej kohësh. Në aktivitetin organizuar rreth sigurisë në Ballkan dhe rolit të aktorëve të jashtëm në kohën e tranzicionit euroatlantik, Presidenti Meta, mesazhet e forta, ja dritoi kujtdo që reformën në drejtësi të votuar 3 vjet më parë në kuvendin e Shqipërisë e quan sukses për të marrë shembull. Nëse do të ishte vërtet një sukses, Shqipëria as një minutë nuk do të ishte pa gjykatë kushtetuese. Dhe kjo është e vërteta, sepse reforma nuk bëhet me retorikë. Nuk bëhet me presion, bëhet me standarde. Nëse reforma bëhet me emra, atëherë asnjëherë nuk ka një reformë të qëndrueshme, por ka forma të reja për kapjen e institucioneve. Pa përgjegjshmëri të plotë në zbatimin e direktivave kushtetuese të miratuara për ngritjen e institucioneve të reja të drejtësisë ka regjistruar presidenti në memorien e tij. 2 herë janë hedhur shortet e KED-s, herën e dytë duke ditur dështimin e herës parë, që humb një vit kohë, do një papërgjithshmëri totale këtu, përfshirë dhe partnerë ndërkombëtar. Herën e dytë kam kërkuar me shkrim angazhimin e delegacionit Bashkimit Evropian dhe të Euralisit, që është një mision që paguhet nga taksapaguesit evropian për të garantuar zbatimin e reformës në drejtësi në Shqipëri sipas standardeve, kryetari i kuvendit, kryetari i Komisionit të Ligjeve, përfaqësuesit e institucioneve tjera që kanë detyrë të propozojnë, që të unifikojmë i qëndrim të përbashkët sepse jemi në një situatë ekstra ligjore. Ditën e fundit, Euraliusi çon përgjigje zyrës së presidentit që ne në takim nesër nuk vim dot, se ne jemi mision teknik. Pra, jemi mision teknik, do të thotë që kemi marrë porosi politike. Unë nuk e di dhe sot se nga kush u mor kjo porosi politike. I njëjti mision që sipas kreut të shtetit shqiptar mbështeti mazhorancën në shkeljen e kushtetutës në zgjedhjen e prokurorit së përgjithshme të përkohshme Arta Marku. Po mirë, ky Euraliusi si kam një pyetje për gjithë ju. Një vërtetim, një kryetari shumë nderuar të Komisionit të Ligjeve për të zgjedhur një institucion që nuk ekziston në Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë në kundërshtim të hapur me Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë.
Kjo nuk mund të jetë drejtësi europiane. Në rastin e nuk e shikojmë dhe nuk e vlerësojmë këtë gjë. Kjo nuk do ta luftojë korrupsionin më shumë. Kjo nuk do të garantojë të drejtat e njeriut më shumë. Kjo nuk do ta luftojë më shumë krimin organizuar. Dhe në fund fare, këto historitë e peshëve ju i keni dëgjuar edhe vazhdoni dëgjoni. Sa i përket krizës në vend, ku është kërkuar edhe asistenca e tij për ndihmë në uljen e palëve në dialog, Presidenti i Republikës nuk mund të ulë tavolinë 2 njerëz apo 3 njerëz që thonë ne nuk ulej me këtë se është kryeminist apo si kryeminist, apo edhe me dikë tjetër që thotë që 30 qershori do të jetë një ditë të suksesi e madhe për demokracinë në Shqipëri në këto kushte që jemi. Kjo situatë kërkon përgjegjësi nga të gjithë aktorët vendos, edhe aktorët ndërkombëtar. E pas këtyre deklaratave ka reaguar kryeministri Edi Rama përmes 2 postimeve në Twitter. A e pengon mungesa e gjykatës kushtetuese presidentin e Republikës të mbrojë datën e zgjedhjeve që sipas kushtetutës ai e ka dekretuar, pyet kryeministri Edi Rama nga rrjeti social. Mëtej shefi i qeverisë vijoi se fal vettingut gjykata kushtetuese është sot një djep bosh pa shejtanin brenda. Kjo është më shumë se gjysma e një pune të madhe që kërkon durimin e kohën e saj, shkruan Rama. Ndërkohë kryeministri thotë se pret nga kreu i shtetit një thirrje në mbrojtje të zgjedhjeve të 30 qershorit. Pa diskutim, presidenti ka të drejtë kur thotë se djegja e mandateve është e papranueshme, por edhe më i papranueshëm është përbetimi për të djegur zgjedhjet. Se dim opinionin e presidentit për këtë dhe bashkë me kritikat e tij, mezi e presim apelin e vonuar në mbrojtje të 30 qershorit, përfundon mendimin e tij shefi i qeverisë. Krerët e 5 partive aleate të Partisë Demokratike gjatë takimit me mbështetësit në Lezhë u kanë bërë thirrje qytetarëve të marrin pjesë masivisht në protestën e 25 majit. Ata theksuan edhe arsyet pse Rama nuk mund të jetë në krye të qeverisë që do të zhvillojë zgjedhje brenda standardeve demokratike. Grupimi i Qendrës së Djathtë, 5 aleatët e demokratëve në opozit, tezat e tyre i artikuluan nga qyteti i Lezhës. Ky po i cakton kundërshtaret vet, po i regjistron vet jashtë çdo rregulli, po i voton, edhe thotë kështu bëhet se kështu duhet. Qeveria kalimtare është rruga e vetme për mos zvarritjen e kësaj krize sipas tyre, përballë të cilës qëndron alternativa opozitare. Lulzim Basha si lideri i opozitës sot ka një përgjegjësi shumë madhe përveç aksionit opozitar, përveç kauzës për largimin e këtij kryeministrit, do të japin edhe alternativa bindëse për qytetarët dhe ai tashmë ka filluar ta bëjë një gjë të tillë, të gjithë e shohin. Precedenti për largimin e kryeministrit përpara zgjedhjeve ekziston, kujton Mediu, madje shumë pranë nesh. E para herë kemi një precedent rajonal, siç është precedenti i Maqedonisë Veriut, ku ra dakord për qeverisje tranzitore dhe Gruevski nuk ishte më kryeminist, për të përgatitur zgjedhje të ndeshme. Arsyeja për këtë është më e qarta për shqiptarët, sipas kreut të LZHK-s Dashamir Shehi. Ky ka fillu i ka marrë gjitha. Ky ka vu këtë emrin e lezetshëm, jo tepsia, jo timoni që qeshin pak njerëzit, mirë po ky në fakt i ka fut dorën në xhep njerëzit. Domethënë, merr parat e shtetit publik. Ky ka marrë bankat, ky ka marrë drejtsinë, si tha zotëria. Ky ka marrë ekonominë, edhe Akademinë e Shkencave, se çfarë i duhet ajo Akademia e Shkencave. Ka një pesh për ekonominë, për shtetin shqiptar, absolutisht. Tash në këtë lloj rrethana, ju mendoni që mund bëhen mos zgjedhje? S'bën. Po i mori këtu merr parat, merr mediat, merr atë. Ç'është zgjedhje i bëjmë këtu? Po pasat. Ndaj pjesëmarrja në protestën e së shtunës duhet jetë treguesi i refuzimit të kësaj farse sipas aleatëve të demokratëve. Të shtunën ta shufishojmë pranimin ton në protestën e madhe të opozitës së bashkuar. Numri 2 i Parlamentit Evropian, Dimitris Papadimoulis, është shprehur optimist për hapjen e negociatave të antarësimit me Shqipërinë. Në një intervistë për televizionin Klan, ai bëri thirrje Tiranës së zyrtare që të shfrytëzojë kohën e mbetur për të implementuar reformat dhe për të zgjidhur problemet e minoritetit grek.
Zëvendës presidenti i Parlamentit Evropian, Dimitris Papadimoulis, thotë se është optimist sa i përket hapjes së negociatave të Shqipërisë për anëtarësimin në BE. Papadimoulis ka thënë për televizionin Klan se Tirana duhet të shfrytëzojë kohën e mbetur deri në fund të qershorit për të bërë hapa në drejtim të zgjidhjes së krizës politike, të avancojë reformat, por edhe të trajtojë probleme që lidhen me minoritetin. Gazetari i televizionit Klan në Athinë, Robert Goro, e pyeti zotin Papadimoulis nëse ai bashkohet optimizmit se Shqipëria do të marrë hapjen e negociatave në samitin e qershorit. Η κυβέρνηση Τσίπρα και εγώ προσωπικά ως αντιπρόεδρος του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου Qeveria Cipras dhe unë personalisht si zëvendës presidenti i Parlamentit Evropian jemi pozitiv sa i përket hapjes së negociatave të antarësimit të Shqipërisë në BE, por është e rëndësishme që gjatë kohës që ka mbetur deri në fund të qershorit të bëhen hapa për zgjidhjen e krizës politike në Shqipëri, për trajtimin e problemeve të minoritetit grek, të drejtat e pronës e të tjerë, dhe gjithashtu të avancojnë disa reforma që përfshihen në Kartën e Kopenhagenit. Ndërkaq në Shqipëri, opozita ka djegur mandatet parlamentare, refuzon pjesëmarrje në zgjedhjet lokale dhe në anën tjetër, kryeministri Rama insiston që zgjedhjet të zhvillohen. Gjithë këto, a mund të influencojnë në vendimin e Brukselit? Πολύ φοβάμαι πως ναι. Druaj se po, dhe përgjithsisht refuzimi i partive të opozitës për të marrë pjesë në procesin parlamentar dhe demokratik nuk është një shenjë mirë, nuk interpretohet si gjë e mirë nga Brukseli. Do të thoya që vetë forcat politike në Shqipëri të gjejnë një mënyrë që ta shtensionojnë këtë krizë, dhe mënyra më e mirë është pjesëmarrja në procese demokratike. Pasuritë të paluajshme që kapin vlerën 1 milion euro dhe një sasi e konsiderueshme parash janë sekuestruar nga prokuroria e Durrësit. Bëhet fjalë për pronat e një 57 vjeçari i cili dyshohet se i ka përfituar nga aktivitete kriminale. Ai është dënuar në Itali me 3 vjet e 6 muaj burg për veprën penale gjumvënie e kryer në bashkëpunim. Në përfundim të hetimeve u bë sekuestrimi i llogarive bankare me vlerë 30 milion lekë dhe 5.770 euro, si edhe 7 pasuri të paluajshme si truall, banesa, garazh, apartamente me një vlerë monetare në total rreth 1 milion euro. Pas rihapjes së hetimeve për masakrën e Peshkëpisë, Prokuroria për Krime të Rënda ka marrë në hetim kryetarin e shoqatës Somonja, Fredi Bejleri. Ai dyshohet se ka qenë pjesë e grupit të ekstremistëve grek që sulmoi postën kufitare në vitin 1994. Bejleri, pas marrjes në pyetje që ka zgjatur rreth 3 orë, ka deklaruar për mediat se në kohën kur ka ndodhur masakra ndodhej në Qipro. Bejleri pretendon se gjithçka është bërë për të dëmtuar imazhin e tij dhe për ta goditur politikisht. Fredi Bejleri u thirr në prokurori pak ditë pasi Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi të refuzojë kandidimin e tij në zgjedhjet e 30 qershorit për Bashkinë e Imarës. Pas verifikimeve, ai rezultoi dënuar me 3 vite burg për akuzat e thirrjes së urrëties nacionale dhe poshtërim të Republikës dhe simboleve të saj. Prokuroria për Krime të Rënda rihapi pas 25 vitesh një dosjen e masakrës së Peshkëpisë, ku një grup ushtarësh grek sulmoi postën kufitare duke vrarë komandantin e saj dhe një ushtar, si edhe grabiti armatimet gjatë tërheqjes. Nisi sot zyrtarisht misioni i Frontex në Shqipëri. Gjithë kufiri mes Shqipërisë dhe Greqisë do të monitorohet nga 50 oficerë të Frontex sipas një marrëveshje pa limit kohor. Njëzet përfaqësues të Frontex të dislokuar në pikën kufitare të Kakavijes do të qëndrojnë për 3 muaj për monitorimin e kufirit jeshil me vendin fshin Greqi. Në Kakavi ishte një ditë ndryshe. Pika e kalimit kufitar me Greqin pati patrullën e parë të kontrollit. Misioni në Kakavi nisi me instruktimin e ekipit të Frontex dhe të policisë shqiptare. 25 persona nga Frontex do të jenë në krah të oficerëve shqiptar, sipas gazetarit të ABC News. Lufta kundër migracionit të paligjshëm dhe krimit ndërkufitar, misioni i operacioneve të përbashkëta me Shqipërinë. Në drejtim do të jenë oficerë shqiptar, por ata të Frontex janë të autorizuar të veprojnë një lloj si kolegët e tyre shqiptar për monitorimin e kalimeve të paligjshme, mbledhjen e informacionit dhe goditjen e trafikut të njerëzve, drogës dhe vjedhjen e makinave. I gjithë kufiri mes Shqipërisë dhe Greqisë do të monitorohet nga 50 oficerë të misionit në një marrëveshje pa limit. Kjo do të jetë hera e parë që Frontex do të kryejë një operacion në territorin e një vendi jo antar të Bashkimit Evropian.
Një grup studentësh të universiteteve publike janë rikthyer protestave për një orë para godinës së Ministrisë së Arsimit. Ata paraqitën 5 kërkesa të reja që sipas tyre nuk janë plotësuar nga Pakti për Universitetin. Sende të forta dhe flakadan u hodhën drejt godinës. I tillë ishte rikthimi i studentëve në protest që pas fundit të muajit janar para Ministrisë së Arsimit. Edhe pse ishte thirrur një protestë kombëtare, të pranishëm ishin vetëm studentët e universiteteve të Tiranës me pankarta dhe flakada në duar. Ne duam arsimin si gjithë Europa. Studentët gjatë së mërkurës kanë publikuar kërkesat e tyre zyrtare, ku spikasin edhe 5 kërkesa të reja në krahasim me ato të fundvitit. Rrëzimin e ligjit të arsimit të lartë, arsim cilësor për të gjithë të rinjt, duke i mundësuar mbështetjen financiare, rankimi i programeve sipas modeleve më të mira bashkëkohore, rritja e peshës së përfaqësimit në institucionet e arsimit të lartë, autonomi reale e lajmeve dhe jo e diktuar nga bordet qeveritare. Ata pohuan se Pakti për Universitetin nuk i ka plotësuar kërkesat e tyre dhe se u rikthyen për të fituar të drejtat e tyre, duke lënë qeverisë afat 24 orë kohë për të përgjigjur. Sot jemi mbledhur që për shkak që Pakti për Universitetin nuk u zbatua dhe pse Pakti për Universitetin nuk i jepte zgjedhje hallit studentëve, sepse ishte një pakt ishte pjesor për zgjedhjen e studentëve, por dhe edhe ai pakt që u bën normalisht që nuk u zbatua, nuk janë zbatuar as 10% e pikave. Siç ndodhi edhe protestën e parë, protesta do vazhdoj të zgjatet ditë ditës. Varet edhe nga mbështetja që do kemi nga studentët e tjerë. Kanë konfirmuar mbështetjen studentët nga universitetet e rrethave që do i bashkojnë protestën? Po, ne kanë konfirmuar, si Shkodra, Korça, Durrësi, të gjithë universitetet në përreth. Sot është një protestë që të dorëzojmë pika dhe të tregojmë që Pakti për Universitetin është thjesht një fasadë. Kërkesat e reja të formuluara që po i dorëzojnë sot ministres janë formuluar nga gjithë këshillat studentor, nga të gjitha rrethet, domethënë, universitetet në qytetet e tjera. Le të themi atë që është protesta e mëparshme ishte një rast i paprecedent në Shqipëri, të kenë zënë mend nga fasadat ose nga premtimet boshe që bëri Ministria e Arsimit dhe këtë protestë përkushtohen me gjithë forcat e tyre për të bërë ndryshim. Ashtu siç ishte paralajmëruar, studentët janë rikthyer protestave kësaj të mërkure para Ministrisë së Arsimit, ku ndryshe nga herë të tjera protesta ditës së sotme ka zgjatur për rreth 60 minuta, por protestës nuk u bashkuan të gjitha fakultetet e Universitetit të Tiranës. Në fakultetet e ekonomisë, gjuhët e huaja dhe histori filologji, në salla dhe auditore mësimi vijoi si ditët e tjera. Jashtë kameras, studentët shprehin se nuk kanë arsye të bashkohen protestës, pasi duan të ndjekin rregullisht leksionet e seminaret për të përfunduar më së miri provimet e këtij viti shkollor. Kryeministri Edi Rama reagoi për protestën përmes një video informacionit të publikuar në rrjetin social Facebook. Në të, Kryeministri Edi Rama rendit angazhimet e qeverisë dhe premtimet e mbajtura sipas tij për Paktin e Universitetit. Unë për veten time këtë protestë nuk e lë. Sigur të ngelem vetëm. Kuptoheni mirë të gjë. Jam i gatshëm të mbaj të gjitha përgjegjësitë, edhe për borën që bie. Por për budalla, njeri dot mua nuk më bën. Kaq. Duket se nuk e ka fjalën për protestuesit që dolën para Ministrisë së Arsimit për të kërkuar rrëzimin e ligjit për arsimin e lartë. Por për ata që ja renditën kërkesat rreth 4 muaj më parë, edhe ballafaqimin me këtë të fundit e bën duke zgjedhur të përmbledh në një video informacion premtimet që sipas tij janë mbajtur. 86.271 student kanë përfituar zërimin apo përgjysmimin e tarifave në të gjitha degët bachelor. 11.779 studentë ekselent nuk paguajnë taksën e shkollës dhe 3.238 studentë në nevojë janë përjashtuar nga këto tarifa. Më shumë transparencë dhe vendimarrje kanë studentët sot sipas të dhënave të publikuara nga kryeministri. Kjo është karta juaj, Besa Shahini, e ka të Gjelbër, që është Universiteti Bujqësor. Unë e kam të Kuqës, është Universiteti i Tiranës. Për të mos nënvlerësuar as premtimin për kartën e studentit, ofrohen shërbime me çmime të reduktuara për transport dhe 14 fusha të tjera shërbimesh. Sot studentët kanë mundësi të kërkojnë ndër të tjera në bibliotekën digjitale universitare libra mësimor në format PDF, artikuj dhe revista shkencor dhe disertacione e teza. Informacioni i bërë publik në faqen e Facebook të kryeministrit Rama tregojnë edhe për investimet e kryera në sistemin arsimor. Qeveria ka akorduar
300 milion lekë shtesë nga buxheti 2019 për konviktet. E ka nisur rehabilitimin e 13 rezidencave studentore në Tiranë nëpërmjet financimit 16.8 milion eurosh nga qeveria gjermane. Ndërsa Ministri i Arsimit Besa Shahini nëpërmjet rrjeteve sociale thotë se protesta ishte një trishtim dhe cënimi i rënd i imazhit të studentit protestues. Sipas ministres, një grusht individësh partijake rrëmbyen me dhunë masën e vogël të studentëve. Thanë se do të kërkonin cilësi të arsimit të lartë, por thyen xhamat e institucionit sipas modelit më të keq të politikës opozitare, shkruan Shahini. Sipas saj, turpi u mbetet atyre që lanë nam me protestën e kthyer në një shfaqje të teatrit të dhunshëm opozitar. Qeveria sipas saj do të vijojë të përmbajë angazhimeve të ndërmarra në paktin për universitetin. Teza e korrigjimit të kufive në Ballkan cilësohet e rrezikshme nga presidenti shqiptar Ilir Meta dhe ish-presidentja e Kosovës Atifete Jajaga. Për Metën, kjo tezë vjen nga politikanë që duan të shmangin llogaridhënien e brendshme, ndërsa Jajaga u shpreh se bëhet fjalë për një skenar me qëllim destabilizues. Diskutimet mbi temën e sfidave të sigurisë në Ballkan dhe rolit të aktorëve të jashtëm në kohën e tranzicionit euro-atlantik në panelin organizuar në nivel presidentësh, ajo e Kosovës dhe kreu i shtetit shqiptar ndanë të njëjtin mendim mbi atë që quajnë tezën më të rrezikshme të aktualitetit në rajon. Dëgjojmë shpesh, ore pse të mos bashkohen gjithë shqiptarët? Po, natyrshëm pse të mos bashkohen gjithë serbët? Natyrshëm pse të mos bashkohen gjithë kroatët? Do diskutim nënkupton kthimin tonë të kaluarën, të shënuar me periudha të dhunshme, të vuajtjes dhe të përçarjeve. Për Metën, këto përpjekje vijnë nga politikanë autoritar me agjenda personale. Është një përpjekje e politikanëve autoritar për të shmangur nga llogaridhëniet e brendshme dhe për të provokuar tema të cilat spostojnë vëmendjen e opinionit, përgjegjësitë e tyre dhe shpesh e bëjnë këtë në mënyrë të koordinuar. Ndërsa për ish-presidenten e Kosovës Jajaga, në nivel ndërkombëtar, kjo nxitet nga një lojë dyfishte e fqinjit serb. Për ne është shqetësuese fakti që Serbia vazhdon të luajë lojra të dyfishta në relacion me Bashkimin Evropian dhe me shtetin rus. Që nga viti 2013, kur dialogu Kosovë-Serbi ka filluar, ne kemi nënshkruar mbi 100 marrëveshje. Mirëpo, më pak se 10% për tyre janë zbatuar. Kryesisht për shkak të mos respektimit nga ana e shtetit fqin të Serbisë. Njëra prej tyre është dhe treguesi i absurditetit të pretendimit për rivizatim kufish, thekson Meta. Nuk rivizatohen kufit aq kollaj. E dim shumë mirë se çfarë ndodhi për një marrëveshje demarkacioni, të cilën e nënshkroi qeveria më e madhe që ka pasur ndonjëherë Kosova, LDK, PDK, e kështu me radhë, dhe ku erdhi puna për ta zbatuar, një pakic e vogël atje e bllokoi dhe për çfarë bëhet fjalë? Bëhet fjalë për disa pyje ku asgjë nuk jetojnë ndimër. Ndaj në vend të mbështetjes së kësaj teze, Bashkimi Evropian duhet të fokusohet tek shfaqja e interesit real për integrimin e Ballkanit Perëndimor, deklarohet Jajaga. Ky përkushtim duhet të mbështetet me veprime konkrete që vlerësojnë progresin që vendet tona kanë arritur, duke mbajtur të hapur perspektivën e zgjerimit. Gjithashtu, është e nevojshme që t'i heshtim zërat për çfarëdo diskutimi që prek kufit në Ballkan dhe të fokusohemi në adresimin e çështjes së normalizimit të marrëdhënieve, duke sjellur vëmendjen tek implementimi i marrëveshjeve të arritura deri më tani. Ndërhyrja e Shqipërisë në dialogun me Serbisë dhe Kosovës do të ishte një cënim i institucioneve të kësaj të fundit, ndaj sipas presidentit Meta, kjo nuk mund të ndodhë. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj do të takohet më 6 qershor në Berlin me kancelaren gjermane Angela Merkel. Temë kryesore e takimit do të jetë liberalizimi i vizave dhe zhbllokimi i dialogut me Serbinë. Zhbllokimi i dialogut mes Kosovës e Serbisë, heqja ose pezullimi i taksës 100% ndaj produkteve serbe e bosnjake,
si dhe çështja e liberalizimit të vizave për kosovarët, pritet të jenë disa nga temat të cilat do të diskutohen në takimin e kryeministrit të Kosovës Ramush Haradinaj me kancelaren gjermane Angela Merkel, i cili do të mbahet më 6 qershor të këtij viti. Mediat në Kosovë raportojnë se zyra e kryeministrit Ramush Haradinaj konfirmoi se kreu i ekzekutivit në këtë takim do ta kërkojë mbështetjen e Gjermanisë në procesin e liberalizimit të vizave, si dhe për dialogun mes Kosovës e Serbisë. Kryeministri Haradinaj në fillim të qershorit do të udhtojë për në Berlin në një vizitë 2 ditore. Me ftesë të kreut të Bundestagut gjerman, ai do të marrë pjesë në lutjet e mëngjesit. Më pas, do të vijojnë takimet me deputet të Bundestagut. Tashmë dihet se kërkesat e kryeministrit Haradinaj janë mbështetja e Gjermanisë në procesin e liberalizimit të vizave, për dialogun dhe për fuqizimin e marrëdhënieve bilaterale, thuhet në deklaratën për mediat të kryeministrisë. Antarët e Komisionit për parandalimin e korrupsionit në Maqedoninë e Veriut kanë shfaqur shqetësime për mosrespektimin e dygjuesisë në vend. Komisioni ka vendosur të hetohen shpenzimet e funksionarëve shtetëror, përfshirë edhe privilegjet e ish-presidentit Ivanov. Para fillimit të seancës, zëvendos kryetari i Komisionit Antikorrupsion Nuri Bajrami, me një retorik të ashpër dhe duke i kërkuar falje opinionit, theksoi se ligji për implementimin e dygjuesisë në Maqedoninë e Veriut nuk respektohet. Ju lutem, mund të hapni debat të trajtoni tema se deri ku ka arritur implementimi i ligjit për gjuhët për arsye se ne kemi problem të sigurojmë përkthyes të cilën të ardhmen duhet të jenë të punësuar në kuadër të sekretariatit të Komisionit për pengimin e korrupsionit. Në seancën e sotme është marrë vendimi që të hapet procedurë në të cilën antikorrupsioni do të hetojë se si funksionarët shtetëror kanë shpenzuar paratë e buxhetit të shtetit. Користењето и трошењето на средства. Shfrytëzimi i mjeteve nga buxheti do të shqyrtohet se cilët persona shfrytëzojnë vetura zyrtare, sa është shuma e kompenzimeve, harxhimeve shtesë. Komisioni Shtetëror për parandalimin e korrupsionit dhe konflikt të interesave. Në seancën e sotme gjithashtu hapi procedurë me të cilën do të hetohet një konflikt i mundshëm i interesave gjatë përzgjedhjes së mjediseve të zyrave të ish-presidentit të shtetit Gjorge Ivanov. Për herë të parë, shërbimet e inteligjencës në Maqedoninë e Veriut do të drejtohen nga një shqiptar. Vendimi është marrë nga presidenti Pendarovski, i cili pas një konsultimi me kreun e BDI-s Ali Ahmeti, ka caktuar në këtë post Erold Musliun. Erold Musliu do t'jetë shqiptari i parë i cili do të drejtojë Agjensinë e Zbulimit. Ai u emërua nga presidenti Pendarovski. Musliu në krye të inteligjencës vjen pas punës disa vjeçare në drejtorim për siguri dhe kundër zbulim. Nga BDI thonë se kjo është bërë në koordinim me kryetarin e partisë Ali Ahmeti. Zoti Ahmeti ka patur takim me zotin Pendarovski 2 ditë më parë dhe i kanë diskutuar të gjitha çështjet, përfshi dhe çështjet kadrovike. Dhe besoj që ka qenë jashtëzakonisht takim i frytshëm dhe në atë takim është diskutuar edhe kjo çështje. Erold Musliu dhe të gjitha emërimet tjera janë vendime të mia dhe unë përgjigjem për ata. Ka qenë përgjigja e presidentit të vendit rreth emërimit të Erold Musliut në krye të Agjencisë së Zbulimit. Ndërkaq në kuvent, pushteti dhe opozita u bën bashkë për të kaluar ligjet e sferës së sigurisë, ku siguruan se do të krijohet ambient i sigurt për qytetarët dhe se në të ardhmen asnjëherë nuk do të keq përdoren mjetet e përgjimit. Shtetet e Bashkuara kanë paralajmëruar se mund të vendosin tarifa të reja me vlerë $300 miliardë për produktet kineze. Sekretari amerikan i thesarit ka deklaruar se vendimi do të merret pas një muaji, ndërkohë gjigantët e biznesit i kanë kërkuar presidentit Trump të japë fund luftës tregtare. Ndjekim kronikën, takohemi bashkë edicionin e radhës.